Plas me armë në Laprak, arrestohen dy persona dhe një gazetar në detyrë. Një ngjarje rënd ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në Laprak tek pallatet Malajziani, pranë qendrës tregtare Casa Italia. Mësohet se ka pasur përplasje me armë mes dy grupeve dhe për këtë shkak dy persona janë shoqëruar nga policët. Identitetet e tyre nuk bëhen të ditura dhe as detajet të tjera lidhur me këtë ngjarje të rënd. Policia është treguar tepër e rezervuar dhe nuk ka dhënë ende një njoftim zyrtar për ngjarjen e ndodhur. Ndërsa për shkak se po filmonte, shoqëruar për në polici për rreth një orë dhe gazetari.